shumë qef kjo foto, shumë e bukur fotoja juaj me kampionën e Evropës, Luiza Gegën, që e përqafojmë nga studio dhe i themi shumë suksese në supermarketet e saj të reja, siç edhe V3 nga prova jote kredit, kishit dy momente. Momenti i lojës së stafetës, që më të shkathët kanë qenë skuadra që përbëhej nga Jetmiri, Egla, Rike dhe Ilisa. Aty keni qenë realisht të shpejt dhe bravo ju qoftë, por Luiza kishte edhe një pyetje e cila ishte pyetje e denjë për meme, do thoja. Pra, Luiza kishte marrë një kredi konsumatore nga aplikacioni MyJute në vlerën 100.000 lek për 6 muaj. Sa lek duhet të kthente të ajo pas 6 muajsh dhe për habinë të gjithve, të gjithë juve, të cilët hidhni pana, thyeni vezë, derdhni oriz, jeni përgjigjur sakt me alternativën, duhet të kthej 108.880. Që do të thotë se secili prej grupeve ka fituar 20 pikë ekstra, por duke qenë se Jetmiri, Egla, Rike dhe Ilisa ishin më të shkathët, ju shpalleni fitues, keni fituar 200.000 lek limit shpenzimi nga jute për shfrytzuar në javën e ardhshme si pjesë e buxhetit javor. Nëse doni ta ndani, grupi, nëse doni ta ndani fitoren tuaj, pra 200.000 lekët me pjestarët e tjerë të shtëpis, kjo do varet nga zemra juaj dhe nga zgjellja juaj. Nëse jo, e dini vetë. Faleminderit shumë jute që edhe pse ngelëm duke i shkurtuar vetes buxhetin, falë aplikacionit MyJute, jeta e banorve u përmirësua disi. 200.000 lekë të reja, se mos pëndoni të vjetra, 200.000 lekë të reja, të cilat me çmimin e vezës, mirë është. Atëhere, urime, me zi po e presim vendimin që do merni nëse do e ndani me të tjerët apo jo. Ndërko, me qënë se ka qënë një periudhë, përveç e Iglës e cila hargjon vaskën edhe gjithë shampo të mundshme, Igla je shumë lezeshme kur lash ka jo vaskë. Përveç e Iglës, po dhe naturisht edhe Igla. Me qënë se keni, do me thënë unë e di se juve për vetën tuaj jeni shumë, po shumë të dhënë në bas erave të mira, në bas parfumeve, shampo dhe gjitha këtyre gjërave, sepse jeni shumë pastërtor, do doja shumë që dhe shtëpia të reflekton të pastërtin që ju keni, do doja që të vinit me mua të gjithë në dhomën e surprizave. Shumë që mos të gëzoni shumë.